مفتار مسفر موعي كنا بشكر برسهر دم سنتور رمضان بلوت مشير مفتار مسفر موعي كنا بشكر برسهر دم سنتور Një her në vit kë muaj vjen, po hesab zotit që përblen, bën i lutjen praktiftarit, në largo o zot prej zjarit. Një her në vit kë muaj vjen, po hesab... الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu Gjellëshanuhu, të gjithë mëshirshmi të mëshirë plot, i cili nga mëshira e tij e pakufishme i dërgoi njerëzimit pejgamberin e fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, si udhërfies për këtë botë dhe shpëtimtar për botën e ardhshme ahiretin. E lusim Allahu Gjeleshanuhu që të derdhe bekimin e ti mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e ti të pastër, mbi ashabët shokët të cilët i ndihmuan në korat më të vështira dhe mbi gjithë besimtarët musliman anë mban botës. Të nderuar antarë të qendrës islame shqiptare në Shtutgart dhe rrethin, vëllezër dhe motra, të rinj dhe të reja, dhe ju që po na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, milioni të përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu. Me fillimin e muaj të bekuar të Ramazanit, qëllimi esencial dhe final i besimtarit musliman ka qenë që në mbarimin e muaj të Ramazanit, inshallah Allahu Gjeleshanuhu në i falen gjunahat. Normat të cilët i ka caktuar Allahu Gjeleshanuhu, dispozitat të cilët i ka caktuar Allahu Gjeleshanuhu, obligimet me cilët na ka obliguar Allahu Gjeleshanuhu, qëllimi esencial e tyre është që ne të pastrohemi nga gjunahet. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, namazi thot prej namazit deri në namazin tjetër, peskorat e namazit jenë pastrim i gjunahet. Namazi prej gjumas deri në namazin e gjumas tjetër, gjithashtu është pastrim për gjunahet. Agjerimi prej këti agjerimi deri në agjerimin e ashëm është për pastrim të gjunahet. Umrja deri në umrën tjetër, haxhi deri në haxhin tjetër, jenë pastrim të gjunave. Pra Allahu Gjeleshanuhu ka bën mjete, ka bën norma dispozita, që ne si besimtar musliman të pastrohemi në prej gjunave tona, të cilët ndoshta jenë të panumërda. Edhe një gjë që ka është shumë e rëndësishme që të potencohet, se çfarë rahmeti dhe mëshire të madhe Allahu Gjeleshanuhu ka për robët e ti, gjithmonë Allahu Gjeleshanuhu në ka sprovuar neve, dhe na ka obliguar me gjëra të vogla. Nuk na ka obliguar me gjëra të mëdha. Për shembull, peskorat e namazit, një njeri i cili 50 vjet rregullisht është fal. Kohë nga jeta e tij, këto peskorat e namazit, të cilën njerëzit aq shumë e dramatizojnë se nuk kanë kohë me u fal, i marrin vetëm një vjet. 5-49 vjet i ke pas për vetveten tënde. Ksa i thon, unë për gjithçka kam pas kohë, vetëm me vetveten time nuk kam pas kohë. Pastaj Allahu Gjeleshanu shiqoni me pasurin, thot krejt pasurin që ka e keni, vetëm 2.5% jep në për hirë të Allahu Gjeleshanu. 97.5% e keni për ju, ani, pini, qka do një boni, thot me ata në rrugë të Allahu dhe në halal. Gjithashtu Allahu Gjeleshanu në sprovon me agjerimin. Shiqoni agjerimin, Allahu e ka bo vetëm një muaj. 11 muaj, thot, e ke, thot, me hangër, me pi dhe me uknaq. Ndërsa, thot, një muaj e ke me agjeru. Pra Allahu gjithmonë neve na sprovon me gjëra të vogla. Se e ka ditë Allahu Gjeleshanu se jemi të dobët. Sikurse të kishte qenë e kundërta, me agjerim, ta agjerojm 11 muaj, me zekatin të hapëm 97.5%, me namaz të falemi më shumë dhe shumë e shumë obligime tjera,
po Allahu na ka sprovu me gjëra të vogla. Kjo do të thotë se Allahu ka rahmet për neve. Dhe me gjithë këto, në mbarim të muajit të Ramazanit, Allahu Gjeleshanuhu si bonus, si dhurat, speciale për besimtarët musliman, e ka bërë që të ketë një natë aqë të vleshme, si që është nata e kadrit, të cilën shpresojmë se është sonte. Prandaj edhe Allahu Gjeleshanu thot, inna enzelnahu fi lejletil kadr. Çka është kjo nata e kadrit? Natën e kadrit vetë në e përgjegje Allahu Gjeleshanu në Kur'an ku thot, ne thot të shpallim Kur'anin natën e kadrit. Pra nata e kadrit, vlera e natës e kadrit, është bë me çka me fillimin e shpalljes së Kur'anit fjalës së Allahu Gjeleshanu. Dhe Kur'ani ka zbritur tri herë. Pre Allahu Gjeleshanu në lauhin mahfudh, pre lauhin mahfudh në Bejtul Izze, në qiellin e tokës. Dhe pre qiellit të tokës, brenda 23 viteve, Gjibrili alayhi salatu wasalam ja ka dërguar pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam. Pra, rëndësia e kësaj nate është pikërisht me fillimin e zbritjes së Kur'anit, që zbriti me ajetin kryesor, çka është Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mëso, studio në emër të Allahu Gjeleshanu. Pra Allahu Gjeleshanu dëshiron që me anë të Kur'anit familart, me qenë uzimi i njerëzimit, prej kur lindën e deri kur vdes, sistemi i jetës së tij të jetë në bazë të Kur'anit fjalës së Allahut Gjeleshanu. Prandaj, lirish mund të themi, Kur'ani është mëshirë. Nëse Kur'ani është mëshirë, atëherë edhe nata e kadrit është mëshirë. Kur'ani është nur, dritë. Nëse Kur'ani është nur dhe dritë, atëherë edhe nata e kadrit është nur dhe dritë. Kur'ani është dituri. Nëse Kur'ani është dituri, atëherë edhe nata e kadrit është dituri. Kur'ani është shërim. Nëse Kur'ani është shërim, atëherë edhe kjo natë e kadrit është shërim. Kur'ani është çdo gjë që i kërkohet besimtarit musliman, atëherë edhe nata e kadrit është çdo gjë që i kërkohet prej besimtarit musliman. Pra vlerën, famën e kësaj nate pikërisht ja ka dhënë kusht nata e kadrit. Allahu në Kur'an këtu e përmenden Lejletil Kadr. Lejl është natë. Dhe nata vëllezër të nderuar, ndërsa kadr është caktim, madhështi dhe potencial i pozitës i vlerave të larta. Dhe është interesant se nata simbolizon dy gjëra. Për njerëzit të cilët kanë dëshirë që epshin e tyre ta shfrinë, është nata. Po, ato kanë rënë në kurthin e kujt e shejtanit alejlane. Ndërsa për besimtarët musliman, nata simbolizon atë që ka besimtari të qohët në pikë të natës dhe t'i drejtohet latmarisë së Allahu Gjeleshanu për t'ju lutur vetëm ati, për që ataj qaj dertet vetëm ati, për t'u nështruar vetëm ati, pra nata këtë simbolizon. Prandaj është me rëndësi që nëse e marim dhe analizujem jetën e pejgamberit, si e ka kalu pejgamberi natën e kadrit, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka kaluar 5 orë në ibadet, ndërsa 5 orë i ka bërë gjumë. Ndërsa, para me ndoni ne vetëm 5 korat e namazit kemi vështirë me i bo i badet. Ndërsa 5 korat e namazit me i logarit, si përfundim dalën vetëm gjysë ore, kohë namarin. Edhe këtë gjysë ore njerëzit neglizhojnë, njerëzit u vjen rënd për me e kri këtë obligim të Allahut Gjeleshanuhu. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasalam 10 netet e fundit çka bënte, shtratin e tij e ngrinte. Dhe nonstop u mundonte që ta kaloje natën në ibadet, në dhikër, në leximin e Kur'anit, në nështrimin komplet dhe Allahu Gjeleshanuhu, me qëllim që natën e kadrit pejgamberi alayhi salatu wasalam ta arrije, çka ka bë, ka hyrë në itikaf 10 netët e para. Është izoluar në xhami me shpresë se ka menduar se është nata e kadrit. Vjen Xhibrili thot nuk është ajo çka kërkoi shtri. Pastaj pejgamberi hyr 10 netët e dyta. Përsëri vjen Xhibrili i thot nuk është ajo çka mendoj shtoti. Po ku thot është ajo çka ti, 10 netët e fundit kur hi, thot pikërisht kjo është ajo çka kërkoj ti. Pra në 10 netët e fundit është nata e kadrit. Po saktësisht se kur është nata e kadrit, askush nuk e di. Por pejgamberi alayhi salatu selam ka thënë është në netë tek. Është nata, domthon 21, 23, 25, 27 dhe 29. E tani, po çka është nata e kadrit, pikërisht duhet ta dim. O ma edrake ma lejletil kadr, e kush mund që t'ja shpegoj më së miti se çka është nata e kadrit? Në këtë natë, Allahu Gjeleshanuhu i përcakton edhe veprimet, edhe mirësit, edhe riskun, edhe jetën, edhe vdekën, e të gjithë çështjet kryesore
që Allahu Gjeleshanuhu lidhen me njeriu. Dhe Allahu Gjeleshanuhu prej kësaj nate, deri në natën e vitit të arshëm, Allahu Gjeleshanuhu i cakton komplet se çka ka me ndodhur. Para mendoni nga mëshira e Allahu Gjeleshanuhu, nëse njeriu ditën e kalon në agjrim, natën në adhurim, atëherë ka mundësi që të jetë njeri çka e kërkon Allahu Gjeleshanuhu dhe me arrit përcaktimin e Allahu Gjeleshanuhu pikërisht në mirësi dhe begatit e tia. Lejletul kadri khairu min elfi shëhër. Allahu Gjeleshanu qka thot? Nata e kadrit është aq e vleshme, thot, sa që më e vleshme se 1000 muaj. Para mendoni vlezër dhe motra, nata hin kur? Kur fillon kë nata e kadrit? Nata hin dhe fillon pikërisht kur perendon djeli dhe ndarja hënore. Pikërisht këtu fillon nata e kadrit. Dhe, qka është kjo? Çdo vepër e mirë që bëjmë ne prej kur perëndon dielli, çdo vepër e mirë tek Allahu Xhaleshanu shpërblehet si 1000 muaj. Para mendoni, një namaz e ke fal si me fal 1000 muaj. Një zekat ke dhën, një sadaka ke dhën si me dhën 1000 muaj. Një fjalë të bukur, një buzëqeshje e ke dhën për besimtarin musliman, një ndihmë ke zgjat dorën besimtarit musliman, sikur si me undihmu 1000 muaj. Pra gjithçka është që Allahu Xhaleshanu veprat e mira i shpërblen me çka? 10 deri në 70 fish në muajin e Ramazanit. Ndërsa në këtë natë, thot Allahu Xhaleshanuhu, shpërblehet thot për 1000 muaj. Transmeton Ibn Xheriri thot se pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte një njeri thot prej Beni Israilve, i cili 80 vjet të natën i ka bë ibadet Allahu Xhaleshanuhu dhe tër ditën i ka luftuar për hir të rrugës së Allahu Xhaleshanuhu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam sikurse e kishte madhë, të si me arrit umeti im një gjëtë të tilë. Edhe sahabët kërë ndëgjuan një gjëtë të tilë, thënë ja Resul Allah, a mundemi ne me arrit një gjëtë të tilë? Atër Allahu Gjeleshanuhu e zbiti suratul kadr, ku thot, lejletul kadri khairu min elfi shëhër. Nata e kadrit është me e vleshme se 1000 muaj të që kam jetu. Pare me ndoni sa kret jeta e njëriu 83 vjetë njëriu mund me jetu, dhe ndoshta se një arin këto shpërblime, çka mund me i arrit natën e kadit. Allahu Gjeleshanu i dha mbretri Sulejmanit alayhi salatu wasalam 500 muaj, po i dha edhe Dhulkarnejnit 500 muaj, dhe bashkërisht këta, mbretria e këtire, ka bo 1000 muaj. Dhe Allahu Gjeleshanu për nder të besimtarë musliman, të cilët dëshirojnë që të kenë shpërblimin e Sulejmanit alayhi salatu wasalam dhe Dhulkarnejnit, e ka bo çka natën e kadit. Më tutja Allahu Gjeleshanu thot, të nëzëllu l-melaiket u rruhu fiha bi idhni rabbi min kulli emër. Dhe Allahu Gjeleshanu hu, melatja dhe shpirti i shenjt, pra për Gjibrilin alayhi salatu wasalam, me lejen e Allahu Gjeleshanu hu zbresën në tokë, në këtë natë, me gjitha vendimet e tyre. Fjala të nëzële e ka për kuptim me zbrit me shumis të madhe, pra me miliarda ndoshta zbresin. Njëzit sot jenë 7 miliard në tokë. Po para mendoni sa janë meleket në qilin e Allahu Gjeleshanu, që vetëm a e di, e sonde zbresin me miliarda ndoshta melek në krye me Gjibrilin alayhi salatu wasalam, për çka? Për të pa ne se si e madhrojmë Allahu Gjeleshanu, për të pa ne sa a lexojmë Kur'an, për të pa sa a falim në namaz, për të pa se ne a i nështrojmë i fuqisë së Allahu Gjeleshanu, dhe kret e bon dhe për me pa ne se a i kemi ne pasion, epshin, a e kemi pasion pushtetin, veset, ekqia, apo të dhënur pas pasuris, apo jemi dhën pas dinit të Allahu Gjeleshanu. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam thot se e ka për obligim që besimtari musliman, gjithmonë, Gjibrili alayhi salatu wasalam, nuk ka zbritur më pasi ka përfundu shpalja e pejgamberit alayhi salatu wasalam në tokë, vetë se që ka zbret natën e kadrit. Dhe çka thonë këto melaqe? Selamun hiya hatta matla il fajr. Paqja është ajo deri në lindjen e agimit. Sa diskutohet për paqë me bizotrur në sipërfaqe të tokës, por paqja e vërtet është vetëm duke i respektuar urdhrat dhe normat dhe dispozitat me të cilët neve na ka caktuar Allahu Xhaleshanuhu. Shenjat e kësaj nate janë vëllezër dhe motra, as nuk është natë e ftohtë dhe as nuk është e nxehtë, me klim pra mesatare. Shqyqojnë i thot djelin ku linden, nëse njire e ti i përngjan të bardhës, kur të linden
dhe kur të vërtetosh me rrezet e saja, nuk janë shumë rrezet e tija të diellit ku lindën, atëherë nata që kemi lënë pas kësaj është nata e Kadrit. Nëse marim na, kur është nata e Kadrit saktësisht, pejgamberi alayhis salatu wasalam, nata e Kadrit të të është, në bazë të haditheve pak më të sakta, është me natën e 27 të muajit të Ramazanit, pikërisht që ai përket sotë. Edhe pse pejgamberi alayhis salatu wasalam e dinte se kur është nata e Kadrit, dhe kur doli që t'u tregoj besimtarve musliman se kur është nata e Kadrit, i pa di musliman duke u zënë njëri me tjetrin, duke u munduar që ata t'i ndaje, e haroi pejgamberi alayhis salatu wasalam se kur është nata e Kadrit. Shiqoni zënkat, mos pajtimet në mesin e besimtarëve musliman, janë bërë si shkak që muslimanët sot e kredite dhe deri ditën e kiametit mos me e ditë saktësisht se kur është nata e Kadrit. Tregohet një njeri se kishte dhënë vllau të vet një shumë të parë. Mirë po vllau i tij pas një kohe mohoi. Dhe tha, "Ty i tha nuk kam unë ti asnjë borx." Atëherë ki çka tha? O Zot tha, "Kjo është vllau im tha. Unë tha mund tha ta padista në gjyq dhe t'ja marr tha të hollat. Po çka do të bëj tha? Do ta humbi tha vllaun tim. Pasi është ta nata e Kadrit. Është nata e mëshirës." Unë theja fali atij dhe e merr telefonin dhe e thirrën vllaun e vet. Vllai nderuar, pasi është nata e Kadrit për hir të Allahu xhaleshanuhu, un kam dëshirë tha me mkaplu rahmeti dhe mëshirë Allahut, ti fali tha ti borxhin çka e kam. Dhe na me fjet. At nat e pa në ëndër pejgamberin alayhi salatu wasalam, i cili i tha: "Më ka marr malli tha me ti tha me shku tha me ekri tha një umre." Të nesin në mëngjes trukiti dera dhe erdh edhe vllajti, urdhëro tha vlla borxhi tha çka ta kam. Edhe unë tha du të më kaplojë tha rahmeti i Allahu Gjeleshanu. Prandaj vlezër dhe motra, nëse keni dëshirë që të arish natën e Kadrit, largohu dy gjërave kryesore. E para, konfliktit me njerëzit, armicia me njerëzit, gjelozia, inatët të cilët qenë ashtë të përhapura në mesin e besimtarë musliman. O son të thuj një vetë vetës se stop, kuri ma nuk kam me bo një gjëtë të tilë, ose kuri nuk kam me u largu për vetë vetës të. Dhe edita, gjunahë. Gjunahat janë si shkak që neve mos me mund me arrit atë që ka kërkon Allahu Gjeleshanu për neve si besimtar musliman. Çka duhet të bëjmë ne në këtë natë të bekuar? Këshilla për besimtarin musliman është në këtë natë që në mënyrë permanente të bëjë ibadet Allahu Gjeleshanu, të adhurojë Allahu Gjeleshanu. Bile, në një rast Aisha radiallahu anha, gruaja pejgamberit alayhi salatu wasalam i ka thënë: "Ja Resulullah, sikur se takshim ditë se kur është nata e Kadrit, çka na kishe preferuar që ne të të lexojmë?" Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha: "O Aisha, më mirë tha është që të thuash duan: Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." O Zot im, ti je falës dhe e don fal, dhe në fal neve o Zot. Dua tjetër çka është duaja që e kam thua Allahu xhaleshanu Ademin alayhi salatu wasalam në xhenet: "Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin." O Zot, ne i kemi bë padrejësira vetë vetës tonë. Në qovë se ti nuk na falën dhe nuk na mëshiron, ne do t'jemi të priatire që ka imi të shkatruar deri në ditën e kiametit. Të bëjmë dhe të shqiptojmë sa më shumë dua, të lutemi Allahu Gjeleshanu, të bëjmë dhikër, që të na falë Allahu Gjeleshanu humu për gjithë shkafit. Pra dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, "Men kame lejlet el kadri, imanën wahtisabën, gufire lehu ma të kaddeme min dhemi." A që adhuron, thot Allahu Gjeleshanu, natën e Kadrit, duke shprehu dhe shpërblimin e ti dhe duke qenë i bindur në Allahu Gjeleshanu, Allahu Gjeleshanu ka mi a falë gjunahat ati. A kemi gjë më të madhe se me në falë Allahu Gjeleshanu gjunahat? Prandaj të regohet se Musa a.s. kure kalut Allahu Gjeleshanu, o Zot, e dua, thot, afërsin tënde. Afërsia ime, thot, arihet ai i cili qohët natën e Kadrit me namaz. O Zot, e dua që ta kaloj urën e xhehenemit me shpejtësi. Allahu Gjeleshanu thot, ai i cili dëshiron që ta kaloj urën e xhehenemit me shpejtësi, le t'i jap sadaka natën e Kadrit. I tha, o Zot, dua të rri nën hijen e palmeve të xhenetit dhe të ha prej hajve të tyre. Allahu Gjeleshanu tha, ai tha i cili bën natën e Kadrit thot të spi sa më shumë Allahu Gjeleshanu. Ai thot ka me qen aty. Dua që të shpëtoj prej zjarmit të xhenemit, i tha Musa alayhi salatu wasalam. Allahu Gjeleshanu tha, ajo, ajtha i cili bën istikfar sa ma shumë natën e Kadrit,
Ai tha ka me e fitu, tha, dhe me shpëtu prej zarmit të xhenemit. O Zot, thot, dua ridan pëlqimin tënd. Allahu Xhelešanu tha, pëlqimi im, tha, është ai i cili, tha, qohët natën e kadrit dhe i falën direkat namaz. Ku në çdo rekat lexon suratul Fatiha, niyetin e ban lillahi ta'ala, për hir të Allahu Xhelešanu, i falën pas e lexon në çdo rekat suratul Fatiha, pas Fatihas e lexon 7 herë kul huwallahu ehad, suratul Ikhlas. Po ashtu edhe në rekatin e ditë e lexon suratul Fatiha dhe 7 herë suratul Ikhlas dhe më pas shkon në ruku dhe sejdë, rri në uljen e fundit, jep selam dhe pas selamit thot 70 herë estaghfirullah wa etubu ilej. Kush e bën thot këtë, ai e ka thot pëlqimin e Allahu Xhelešanu në këtë natë. Prandaj vëllezër dhe motra, të flasim ne për natën e kadrit, nuk dim edhe ne ku të fillojmë dhe ku të mbarojmë. Por unë mundova që në pika të shkurtra, ti themi gjërat më elementare që na duhet neve si besimtar musliman, pasi kemi sonte edhe duan të cilën motrat tona e kanë bërë para se të fillojë muaji i Ramazanit me fillimin e epidemisë, për ta lutur Allahun Xhelešanu që na largoj këtë epidemi, u shfrytëzoi që në emrin tim personal të gjithë motrat e xhamisë ti Allahu Xhelešanu ish të shpërblej me xhennetul firdaus për këtë mund të cilin e kanë dhënë. Gjithashtu kemi edhe dua të tjera të cilët kanë bërë vëllezërit dhe motrat tona, dua të hatmes, kemi edhe qelimi tauhid të cilët kanë bërë. Inshallah Allahu Xhelešanu të gjithëve atyre të cilët e kanë bërë, Allahu Xhelešanu inshallah va bën kabul pikërisht në këtë natë të kadrit. Prandaj edhe ne do ta bëjmë tani duan dhe pas duas inshallah e përfundojmë takimin e sondën për sondën. Amin. Eudhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Zoti i gjithbashëm dhe i plotfuqishëm, Zoti i atyre që dihen dhe që nuk dihen, Zoti i atyre që shihen dhe që nuk shihen, Zoti i atyre që shihen dhe që nuk shihen, Zoti shëndruesit të natës dhe ditë, Zoti i cili i na bëri të mushme, të gjithë muslimanët anë mban botës të përjetojnë misit e natës së kadrit të bashkuar dhe të uzuar në uzimet e tua, o Allah. Prandaj ne sonte të gjithë jemi drejtuar mëshirës tënde me zemrat tona dhe me duart e pastruara me ujë abdesti, që të na pranosh këtë lutje me të cilën i drejtohemi lart madhërisë sate. O Allah, ne të lutemi që të na largosh tekqijat e kësaj dhe asaj bote, për ndër të leximit të hatmës së Kur'anit dhe për hatë të muajit të bekuar të Ramazanit. O Allah, ne besimtarët e tu të lutemi nga thellësia e zemrave tona, që sevapët e fituara nga leximi i Kur'anit dhe agjërimi i Ramazanit, le të jetë dhurat për shpirtin e Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe familjes së tij të pastër. Dhe për gjithë besimtarët musliman që janë udhëzuar e për hir të rrugës sante ka sakrifikuar dhe me kontributin e tyre ata kanë shpëtuar dhe inshallah me xhennetul firdaus janë graduar. O Allah, ti ke dashur që jetojnë të përzier, mos njëjë që dikush keq e dikush të jeton keq e dikush mirë, dikush rob e dikush i lirë, sepse ti je i lirë. Prej te vjen liria, na gjelëllove në liri, sepse përshëndetjen e muslimave e bërë me kuptim të liris, Kurani është udhërëfis i liris dhe gjenneti është vendbanim i liris. O Allah, bërë të dim se kush jemi, qka jemi dhe pse jemi në këtë botë, bërë që si tonë të shojnë mender, guetona të flasin të drejten, këmbëtona të hecin më hapa të drejt dhe të sigur të rrug të drejt dhe të shpëtimit. O Allah, ne që cilë kemi bërë amigrim, nëmbroj për asaj që i thonë asimilim. O Allah, bërë që rinia jonë fejt të dashëroj, dhe në bas të fejt të mësoj, dhe asesin nga fejt të mos largoj. O Allah, rinisë onë largova shok të qi, jo fetar, janë të rezikshëm i bëjnë alkoholiqar, janë të shkaturar i bëjnë të lojnë komar, janë të pamoralshëm i bëjnë të rathar. O Allah, nëse besimin e kemi të dobet, na udhëzo, nëse kemi humbur rrugën, na udhëzo, nëse nuk dim, na mëshiro, na mëso, nëse vdesim, na mëshiro, qëndrojmë ne, o Allah, kur vari in dhe do të shëndrohet, kur trupi in do të shkatrohet, dhe kur të mirët do të gëzohen, e të këqit do të dëshprohen. O Allah, në fund kemi një lutje më të përzemër, nga thellësia e zemrave tona, që të lutemi që këtë natë të madhe të kadrit, të gjithë besimtarët musliman që ka sakrifikuar gjatë Ramazanit, si janë aspekti shpirtëror, po ashtu edhe në aspekti fizik, si që janë eqmërin e tyre, urin e tyre, ibadetet e tyre, zekatin e tyre, sadakatul fitrin e tyre, duat e tyre, eqmërin e tyre, sjelet e tyre, sabrin e tyre, namazin e tyre, seçden e tyre, zekatin e tyre, rukun e tyre. O Allah, bërë që në këtë natë të bekuar të natës së kadrit, ne i prano gjithë besimtarë musliman luqet me të cilën ne i drejtojmë lartë madhërisë sate.
Të lutemi Allah që lutët tona ne prano pasi ti ke thënë në gjuhën e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Bëri lutje tua pranoj. Ja prane për hir të pejgamberit alayhi salatu wasalam në këtë natë të madhe të Kadrit, ne prano lutjet me të cilet ne i drejtohemi lut madhërisë sate. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir li wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا